Shikues nderuar, ju përshëndes drejt për drejt në ABC me hapsirën Shqipëria sot. Do të ndalemi me zhvillimet e kësaj mesdite. Fillimisht do të përqendrohemi në Shkodër, teksa do të flasim për motin e keq që ka përfshirë jo vetëm Shkodrën, por të gjithë vendin ditët e fundit. Më saktësisht, lumi Buna ka dalë nga shtrati në Muriqan dhe Oblik. Do të kemi në këto momente kolegun Simon Shkreli për të tjera detaje rreth kësaj situate. Simon, të përshëndes, si paraqitet deri në këto momente situata e rreshjeve dhe jo vetëm në Shkodër? Deri në këtë moment kemi një situatë që është brenda, themi kështu, brenda kontrollit, pavarësisht daljes së lumit Buna në fushën e Oblikut. Të përmbytura, pra kemi të bëjmë me tokë bujqësore, ndërkohë sa i përket problemeve në zonën e Shkodrës, në territorin e qarkut të Shkodrës, për shkak të stuhisë një natë më parë ka pasur probleme në furnizimin me energji elektrike në pothuajse gjitha njësit administrative të bashkive të territorit të qarkut të Shkodrës, është po punohet që të normalizohet situata. Kjo ka ardhur si shkak të stuhisë, rreshjeve të dendura të shiut, por edhe të shoqëruara me erëra të forta. Ndërkohë, kanë filluar edhe ditën e djeshme ka pasur shkarkimin nga hidrocentrali Vau të Desi, kanë qenë rreth 200 metër kubuj në sekondë, ndërkohë që ditën e sotme për shkak edhe të prirjeve anësore në kaskadën mbi lumin Drin kanë nisur shkarkimet, ku në total nga hidrocentrali Vau të Desi nga shkarkimin nga tuneli i shkarkimit dhe në prodhim në gjithë agregatet e hidrocentralit të Vau të Desi, shkarkimet cilat vinë në lumin Drin dhe përjedhoj edhe në lumin Buna, bashkur pra me lumin Buna, shkoj në 1400 meter kubuj në sekund. Por situata deri tani është e qetë, përko që rreshtet vazhdojnë të jenë të dendura, prurjet nga lumet malor janë më problematike, kemi këtu shtim të nivelit të lumit tiri, cili gjatë këtyre orëve të natë, gjatë orëve të natës dhe mëngjesit e ditës sot nuk ka pasur një shtim të prurjeve, po kështu edhe prej malor të cilët siç është proni fat në malësi të madhe, por edhe në lumin cent të cilët gjitha këto vinë në bazenin ujë mbledhës në liçenin e Shkodrës. Kemi një rritje edhe të hidrometrit matës në lumin Drin edhe në lumin Buna. Ndërkohë ashtu si e përmende Simon, pra në hecin e Vau të Dejës ka nisur shkarkimet, a paraqesin ato rrezik për përmbytje? Deri në këto momente nuk paraqesin rrezik në përmbytje, por ka një specifik lumi Buna i cili rrjedhën e tij nuk e ka rrjedhë të rëndësishme, pra por e ka një rrjedhë ngadalë për shkak edhe të nivelit, pra pendencës në gripderdhjen e saj, ku nuk është një pendencë shumë e madhe që të ketë një themi kështu një rrëmbim të lumit Buna, por ka një ngadalësim krahasuar me lumin Drin apo edhe me lumin Tir që kanë një rrjedhë të fuqishme dhe pasojat mund të shihen një ditë më pas. Por fati është që niveli i shkarkimeve në hidrocentralin e Vau të Desi nuk është i lartë, prurjet anësore nuk janë të larta në këto momente që ne flasim, janë rreth 500 metër kubuj në sekond prurjet anësore që nuk shkaktojnë probleme. Kemi një fat të mirë që nuk ka shkarkime as nga hidrocentrali i Tirzës dhe hidrocentrali i Komanit që do të detyronin shkarkime edhe më të larta në hidrocentralin e Vau të Desi dhe përjedhoj, mund të shfaqen probleme, do të shfaqeshin probleme në zonën e Nën Shkodrës të kryesisht në njësitë administrative anamali dhe njësitë ndaq. Por deri në këto momente, me nivelin e këtyre shkarkimeve, por edhe të prurjeve që sjellë liçeni i Shkodrës në zonën e Nën Shkodrës dhe përjedhoj edhe në lumin Buna, nuk ka probleme për ditën e sotme. Dita nesërme pastaj janë pasojat e një dite e 24 orëve më vonë. Por deri në këto momente, në këto nivele që të ne flasim, nuk paraqiten probleme dhe nuk parashikohet që të ketë probleme në qoftë se prurjet anësore në hidrocentralin e Vau të Desi, që është edhe shkaktari kryesor i përmbytjeve në zonën në Shkodrës, në qoftë se rrinë në këto nivele, atëherë situata nuk paraqitet problematike. Faktin këto janë edhe mendimet që vinë nga emergjenca civile. Simon, e përmend edhe pak më lart, zona e Nën Shkodrës është ajo më problematike sa herë që ka rreshtje shiu në këtë qark. A kemi probleme deri në këto momente të tokave bujësore apo banesave?
Sa është sipërfaqja e përmbytur, nëse ka të tillë? Deri në këtë moment kemi të bëjmë me sipërfaqe të përmbytur 240 hektar tokë bujqësore në fushën e Oblikës dhe në fushën e Muriçanit. Nuk kemi prezent ujë në banesa, të cilat paktën këto janë raportimet që vinë nga zonat në Shkodrës. Fshati i parë i cili ndjen rritjen e nivelit të prurjeve në lumin Buna është fshati Obot, i cili deri në këtë moment nuk ka paraqitur probleme. Më pas, nëse situata vazhdon me këtë intensitet të rreshjeve, por edhe me intensitetin në qoftë do të shtohet intensiteti i shkaktimeve në hidrocentralin e Vau të Desë, por edhe rritja nivelit të liçenit të Shkodrës, pastaj mund kemi probleme në zonën e në Shkodrës dhe fillimisht do filloj në Obot, por deri në këtë moment nuk kemi probleme. Çfarë masash konkrete janë marrë nga emergjenca civile, Simon? Po janë bërë rrëfimet dhe po koordinohet nga emergjenca civile së bashku me njësit vendore, me bashkit, kryesisht me bashkinë e Shkodrës, për të njoftuar banorët që jenë të vëmendshëm, qoftë edhe për rrezikun që mund të vi nga rritja nivelit në lumin Buna. Gjitha emergjencat civile janë nga dëshmëri plot për nevoja, nëse do lini nevoja qoftë për evakuimin e banorëve, apo edhe për ardhin e ndim të atyre banorëve cilët kanë nevoja qoftë edhe me furnizimet, si që mund të jenë furnizimet qoftë mushime, apo edhe me furnizimet tjera. Por, dhe me furnizimin kërësisht që është me energjinë elektrike, që si që thashtë më parë, edhe ka pasur probleme në njësit administrative të gjitha bashkive, jo vetëm në bashkinë e Shkodrës, por në njësit administrative të gjitha bashkive të teritorit të qarkut të Shkodrës. Në bajken e furnizimit normal me energji elektrike, komunikimit të vazhdueshëm me banorët, me kryepleq, dhe me nisjen e trupave cilët mund të vinë në ndihmë, siç janë forcat e ushtrisë apo dhe forcat e policisë. Ndërkohë, Simone, edhe diçka të fundit. Pak javë më parë ka patur sërish rreshje të dendura shiu dhe ka patur probleme në zonën dhe në qarkun e Shkodrës. A janë verifikuar deri më tani problemet e mëhershme? Çfarë shprehen banorët? Ka pasur një urdhër të bashkisë së Shkodrës për dalje në teren për të bërë evidentimin e dëmëve nga përmbytjet. Evidentimet cilat janë bërë edhe në parë, edhe në përmbytjet e 2018-ës, kemi një faturë në rreth 2 milion euro dëm në zonën e Shkodrës, por që nuk, deri tani nuk kemi një temi shto shpallje të gjendjes së emergjencës natyrore në territorin e bashkisë së Shkodrës, që nga përmbytjet 2018-ës, apo dhe përmbytjet e fundit e pak javë në parë, pra e fundit të vitit 2022. Deri tani është dalë në teren, janë bërë verifikimet, por ende nuk kemi të njështë një fatur të vitit të dëmëve të fund vitit 2022. Ndërkohë që deri tani nuk kemi një verifikim nëse ka dëmë, kemi vetëm verifikim të sipërfaqes që, si që thashtë më parë, të zonës të fushës Oblikës dhe fushës Muriçanit, cila është të përvillu dhe janë toka bujqësore. Mirë, Simon, të falenderoj për gjithçka për colle. Ishim me Simon Shkrelin nga qarku i Shkodrës, teksa na ka raportuar se rreshtjet e mbrëmjes së djeshme, por të cilat vijojnë edhe ditën e sotme, kanë shkaktuar probleme jo vetëm me furnizimin me energji elektrike, gjithashtu kanë nisur shkarkimet e heceve. Prurjet nga lumenjtë malor janë ata më problematikët, ajo çka mund të theksoj më pikërisht se shkarkimet nga hecet deri më tani nuk paraqesin rrezik për përmbytje. Janë 240 hektar tokë të përmbytura në zonën e në Shkodrës, një zonë e cila njihet si më problematike asajherë që ka rreshje shiu në këtë qark. Ndërkohë fshati Obot, edhe ai një nga më problematikët, nuk paraqitet i tillë deri në këto momente. Ndërkohë, nuk ka ende një faturë se sa është dëmi i rreshjeve të disa javëve më parë. Mirë, mbetemi sërish në Shkodër, e për këtë situatë ka folur edhe shefi emergjencave civile, prefektura Shkodër, Pëllum Dani, më falni, ndjekim ndërkohë deklaratën e tij. Institucioni prefektit në vijim të ligjit për mbrojtjen civile ka angazhuar gjitha strukturat antare të Komisionit për mbrojtjen civile për të monitoruar situatën dhe aktualisht, sot që po flasim, situata është e mirë menaxhuar,
nuk kemi probleme, pavarësisht rreshtit e shiut kanë bërë efektet e veta, kanë rritur pak a shumë nivellet në lumet drinë dhe bunë, por nuk jemi në ato nivele për cilet neve duhet si që kemi pas para një muaj. Aktualisht sot të gjitha strukturat e emergjencave civile, qoftë nivelit lokal dhe ato të institucioneve, janë në monitorim situatës, po bashkëpunojmë edhe, një kohësisht po bashkëpunojmë edhe me strukturat e keshit, cilët gjatë saj për jule, po monitorojnë jashtëzakonisht mirë situatën hidrike, kanë vijuar shkarkimet të kontrolluara, cilët nuk përbën problem për situatën, por një kohësisht është një masë paraprake, paranaluse, për të përballuar edhe situatën e pritshme nëse rreshtet do të kenë tensi. Sot, nesër dhe pasnesit, sipas parashikimit, ne presim rreshtet shumëta, por për momentin neve më thoni se situata është nën kontroll, është normale, e qetë, dhe jemi në gatishmëri të gjitha strukturat për të përballuar çfarë do të situatë. Sot shkarkimet nga hidrocentrali Vaudes me gjithë agregat shkojnë të 700 metrë shikup, që do të thotë në total shkojnë rreth 1700 sa metrë kub sekond. Normalisht kjo sasi shkarkimesh mund të përqipitojnë, mund të ruhet, mund të jetë më madhe, po kjo gjithmonë varet nga sasia rreshtjeve që vijnë në territorin e kaskadës. Pavarësisht motit të keq, segmentet kombëtare nuk janë të bllokuara, janë të hapura dhe qarkullimi kryhet pa problem. Autoriteti rrugor shqiptar bën me dije se në zonat veriore ka prezencë të rreshjeve të shiut, si edhe dëborës, dhe bën apel për kujdes nga drejtuesit e automjeteve. Në Bogë Theth kanë vijuar me intensitet rreshjet e dëborës gjatë natës, por pasi ka probleme me qarkullimin, pasi kontraktorët kanë qenë në teren për të mbajtur qarkullimin në normalitet. Autoriteti rrugor shqiptari bën apel drejtuesve të mjeteve të pajisen me goma dimrore dhe zinxhir kur udhëtojnë në zonat malore të ulin shpejtësinë, si edhe të respektojnë sinjalistikën dhe udhëzimet e policisë rrugore. Mirë, do të kalojmë në një tjetër qark atë të Lezhës, sa herë që ka rreshje shiu edhe ky qark mbetet problematik. Pikërisht sot në portin e Shëngjinit është ndaluar dalja mjeteve lundruese për shkak të motit keq si dhe dallgëzimit të lartë. Detajet do t'i kemi me gazetarin Gjergj Figuri. Gjergj, të përshëndes. Vjojnë rreshjet, çfarë situate kemi deri në këto momente? Sigurisht rreshjet e shiut duket se krijojnë probleme edhe në Lezhë, por që aktualisht nuk raportohet për situatë problematike, kjo edhe për shkak se intensiteti i shijave nuk ka qenë i lartë, pa të ditën e hënë ka qenë vetëm 30 mm shi, ndërsa ditën e djeshme janë shënuar 15 mm shi, një nivel normal për stinën e rreshjeve, dhe se nuk kanë ndikuar në rritjen e lumenjve gjatër dhe drinë, pasi kuotat aktuale në këto dy lumenj janë poshtë asaj maksimale, pra lumi drinë bashkon të jetë në kuotën plus 73 cm nga plus 200 cm që është kuota maksimale, po kështu edhe në lumin gjatër nuk ka patur rritje të themi problematike, pasi nuk janë konfirmuar ende shkarkime në lumin gjatër, ndërko duhet të bëjmë dije se tash në orën 13:20 minuta në fakt do të fillojnë sipas konfirmimeve që kemi marrë edhe nga hidrocentrali i Ulzës do të fillojnë shkarkimet nga kjo hidrocentral të tilat më pas përfundojnë në lumin mat. Shkarkimet që sipas këtyre burimeve do të jenë 200 metër kub për sekond, pasi prurit janë aktualisht të shumta me 250 metër kub, dhe se po i afrohen pikës maksimale të saj, por që të gjitha këto shkarkime sipas këtyre burimeve do të jenë në mënyrë të kontrolluar, në mënyrë që të mos ketë problematika në pjesën fundore, pra siç është bregu i Matit. Ndërkohë, sa i përket situatës, nuk ka përmbytje. Duhet themi që ka situatë që fillon të shtohet, sidomos në zonat me depresive, si që është fusha Torovicës, aty ku niveli i tokës në fakt është marion nga 0.6 dhe i minus 10 meter në nivelin e detit, dhe se shirat e vazhdueshëm që bjen mund dhe rrisin sigurisht praninë e ujrave në sipërfaqet të tokave,
një situatë në të pak që përsëritet në këtë zonë. Ndërkohë, qoftë në bashkitë e Mirëditës dhe Kurbinit, nuk ka raportime për situatë problematike apo të tjera dëme që mund t'jenë krijuar kryesisht edhe me rëshitet e dherave apo rrugë. Nga është konfirmuar që shtabet e emergjencave civile po monitorojnë të gjithë situatën, kryesisht me kanalizimin e ujeve të larta, të cilat në fakt janë evidentuar edhe si problemi kryesor për të cilat ndikojnë kryesisht në përmbyqet që ndodhin më pas në fushën e zvatrimet. Kjo pasi sipas edhe ekspertëve të pyjeve, problematika më e madhe lidhet me shpëllëzimet të cilat ulin, nuk pengojnë shirat të ulin din të citetin e rënjës e tyre dhe duke rënë me shpejtësi drejt tokës, nxisin në gërryrët e saj dhe më pas pritat malore kanë të pamundur për të përballuar inertët që vinë dhe ky është problemi kryesor për të cilët edhe po mbahen në kontroll dhe do të shikohet ku është nevojshme për ndërhyrje në një kohë sa më të shpejtë në mënyrë që edhe kjo situatë përmirësohet. Ndërkohë sa i përket ata që ju thanë për portin e Shëngjinit, është ndaluar dalja e anijeve në det, pasi në gjirin e Drinit e cili mbulon edhe kontinueria portit të Shëngjinit, dalëzimi arrin në 4 deri në 5 ballë me tendencë për të rritur deri në 6 ballë, ndërkohë në det e hapur arrin një dalëzim akoma më lart dhe për këtë arsye për patur sa më shumë siguri qoftë anijeve por edhe qoftë portit e shpenguar dalja këtyre anijeve deri në një njoftim të dytë sipas drejtorisë së Durrësit, e cila më pas do të konfirmoj situatën edhe për sa i përket Lezhës. Përsida. Gjergj, kemi një faturë të dëmeve të mëhershme si pasojë rreshtjeve të shiut në qarkun e Lezhës? Sigurisht nuk ka ende një faturë të dëmeve të krijuar as fundmi në qarkun e Lezhës. Kjo pasi pushtetet vendore nuk është në tagrin e tyre për të identifikuar, le të themi, kostot që krijohen në tokat bujqësore me përmbytjet, ndaj dhe gjithmonë kërkohet që diçka të tillë të bëhet nga drejtoria rajonale e bujqësisë, por që ende kjo nuk ka ndodhur, pavarësisht është konfirmuar se në zonat problematike siç ishte fusha të Rovicës, ku uji vazhdon të jetë prezent për një kohë të gjatë edhe pas pushimit e rreshtjeve dhe ku sigurisht dëmet janë më të shumta sepse rrika në një kohë të gjatë, qëndrimi në një kohë të gjatë i ujit në tokat bujqësore sigurisht dëmton të mbjellat e stinës si janë gruri, jongjet edhe për të cilat kanë qenë dëmet më të mëlla. Kjo nuk ka ndodhur dhe nuk është të paktën edhe nga kontaktet që kemi patur qoftë me drejtorinë rajonale të bujqësisë nuk ka një faturë. Ndërkohë sa i përket asaj që farë mund të bëjnë bashkit në këtë rast, sigurisht ata kanë mohuar se mund të identifikojnë të gjithë dëmën e krijuar në mënyrë që të referohet një faturë shpërndzimesh apo kostosh të cilat u janë shkaktuar këtyre fermerëve. Ndaj dhe sigurisht do të shikohet ndoshta edhe me këtë situatë të krijuar së fundi, se cila do të jetë historia më tejshme, sepse ende vazhdojmë të jemi në një situatë me probleme, pasi vazhdimi i intensitetit të shirave që duke se do të jetë i pranishëm edhe në ditët në vazhdim, do të krijojë vështirësi për fermerët, qoftë me të mbjellat, por edhe me lektorët, të cilët për shkak se ushqimin e baktive vendosin kryesisht në zona pushore dhe zonat të ulta, ashtu si që ndodhi edhe pak kohë më parë, mund të krijojë dëme qoftë në transportimin e bazës ushqimore, por qoftë edhe dëmen që krijohet vetë në ambientet ku qëndron kjo bazë ushqimore. Ndaj dhe sigurisht po bashkunohet qoftë nga strukturat e emergjencave civile në bashkitë, në tre bashkitë për kratë, e kodin Mirëditë dhe Lezhë, qoftë edhe me drejtorinë e bujqësisë. Falenderoj për gjithçka për Colle. Ishim me kolegun Gjergj Figuri, i cili na ka raportuar se situata deri në këto momente është nën kontroll në qarkun e Lezhës, nuk ka shkarkime deri më tani, por edhe nëse ato do të ndodhin, do të jenë
të kontrolluara. Nuk ka probleme në segmentet rrugore, megjithatë dëmet e mëhershme të shkaktuara si pasojë rreshjeve të shiut ende nuk kanë një faturë sa i përket dëmeve në tokat bujësore, por jo vetëm. Mirë, do të ndryshojmë temën e informacioneve, do të flasim për një lajm të fundit. Bëhet fjalë për arrestimin në flagrancë të një 34 vjeçari i cili transportonte naftën e kontrabanduar me një automjet. Shërbimet e stacionit të policisë kufitare në Blat, në bashkëpunim me specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në Dibër, bazuar në analizën e riskut si edhe në vijim të kontroleve ndaj shtetasve dhe mjeteve me të cilat ata lëvizin me qëllim parandalimin. Mëtej evidentimin dhe goditjen e krimeve kufitare në hyrjet Republikës së Shqipërisë kanë kaluar për kontrol në vijin e dytë automjetin tip Audi Q7 me drejtues shtetasin me inicialet KB 34 vjeç. Gjatë kontrollit të ushtruar në automjetin që drejtonte 34 vjeçari, shërbimet e policisë gjetën një sasi nafte të dyshuar si të kontrabanduar, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Në vijim të veprimeve procedurale për këtë rast, u arrestuan në flagrancë 34 vjeçarin për veprën penale kontraband me mallra për të cilat paguhet akcizë. Nga ana tjetër, materialet procedurale i kanë kaluar prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Dibër për veprime të mëtejshme. Do t'i rikthehemi mëtej situatës si pasojë e rreshjeve të shiut, bëhet fjalë ndërkohë edhe për atë se çfarë ndodh në zonat e Veriut, më saktësisht në Tropoj. Rreshjet e dendura të shiut që u shoqëruan me stuhi të forta ere gjatë natës kanë shkaktuar probleme edhe në furnizimin me energji elektrike dhe infrastrukturë. Një pjesë e linjave të transmetimit energjisë elektrike të tensionit të mesëm dhe ati të ulët në Tropoj u dëmtuan nga pemët e rëzuara si dhe era e fort, po ndjekim edhe në përmjet pamjeve. Pa energji kanë mbetur 7 njësit administrative të Tropojës, njësit e Shishtavecit, Bushtricës, Kolshit, Zapodit e Malziut në Kukës, Gjinaj e Fajza në Has. Nërko, grupet e punës OSHE-s janë në teren dhe po punojnë për riparimin e defekteve. Probleme pati edhe në disa akse rrugore si pasojë rëshqitjes së inerteve në drejtim të Peshkopis, Shishtavecit, Tropojës së Vjetër, Valbone, Lekbibaj, por ashtu edhe në rrugët rurale. Kompanitë kontraktore po punojnë për largimin e tyre, ndërsa aktualisht nuk ka rrugë të bllokuara. Moti i paqëndrueshëm që ka përfshirë të gjithë vendin ton, ka ndikuar edhe në veprimtarinë e portit më të madh atij të Durrësit. Dy lundrimet e tragjeteve të planifikuara për mbrëmjen e kaluar nga Durrësi drejt Barit janë anuluar, e ndërsa edhe anije tregtare dhe ato të peshkimit ndodhen të siguruara në kalatat portuale deri në një urdhër të dytë të kapitenerisë së portit. Detajet ndërkohë rreth situatës në qarkun e Durrësit do t'i kem me Leonida Musain. Leo, të përshëndes. Çfarë situate kemi deri në këto momente? Përshëndetje. Duke marrë parasysh faktin që jemi përfshirë nga një situatë keqe e motit jo vetëm në Durrës, por në të gjithë vendin, pastaj të gjithë gjirit të Durrësit ka shkaktuar probleme të shumta sidomos në aktivitetet detale, pastaj të gjithë lundrimeve të tragjedisë mes Durrësit dhe porteve italiane, si që porti i Barit dhe porti i Anconës, mbrëmjen e djeshme, dy tragjedet e linjës e kanë patur të pamundur drejt pikëve italiane. Vetëm pak çaste më parë, njëri prej tragjedeve i linjës së Durrës Bari ka marrë të dy do të themi edhe zonat dhe automjetet të cilët do të niseshin në tragjedin e Anconës, janë bashkuar një tragjed në atë linjës Durrës Bari dhe janë nisur pak çaste më parë. Fatmirësisht në këto momente që po flasim, situata e motit të keq deri diku është stabilizuar pasi nuk po fun erë fuqishme dhe gjiri Durrësit dhe nga gjiri Durrësit janë larguar shtrëngata të shiut dhe të erës. Për këtë arsye pak minuta më parë shtisë drejt italisë për fatmir njëri prej tragjedëve, ai i linjës Durrës në Bari, ndërkohë që pritet nga momenti në moment, madje në orët e pasdites, që të mbrij tragjedi i cili është shtitur mëngjesin e sotëm nga porti i Barit i përgjithë të portit të Durrësit, do të ka patur shumë përgjithësi për të ardhur drejt pritjeve shqiptare, duke ndryshuar madje edhe kursin gjatë rrugës, duke i rënë në afërsi të Kroacisë, edhe më pas ka marrë bregdetin e Kroacisë dhe Shqipërisë për të ankoruar, duke dalë nga linja kryesore e udhëtimit të tij. Për sa i përket situatës
se përshë aktivitetit të përshkimit të durët, për i tre ditë është tashma flota e përshkimit të e ka pezulluar punën, për të dashtuar nga arkim shkarkimin e portin detar më të matë të vëndit, për shkak të kohë të keqin që ka përshkimit të kine durësit, asnja një e përshkimi nuk po kërën aktivitetin e saj të përdiqim atë të përshkimit, deri një urën të dytë që pritet jetë dita e nesë në dhukur dhe era dhe era dhe djetit të qëtojnë. Në ndërkohë për të e përket situatës në qytet dhe në zonat periferike dhe ty të cilat janë problematike për të e përket përbytive të shpesht të përgjatë të skitë të vjeshtë dhe stines e dimit, të në të momentet që pokasim nuk kaset asë një problematik, jo vetë në qytet, por edhe në zonat periferike, si se përgjë pak në parë, që janë një problem i mbarë për tashma dhe prej 30 vjetër. Zona e spitalës në shumët e frirë, gjithashtu zona e shkodritit, zona e plajit, por edhe zona të rurale si që janë sukti, si që është katun diri, si që është manda, që është pakë probleme të jashtë akordje përse përketë për dhyteve, për arsye se lumi rëzhen dollë në 2-3 vode nga shtrapit dhe krijoi probleme të mëdha, jo vetë në toka bujësore, por edhe në dhe për të dhe për panjesa. Mirë, Leonida Musaj, të falenderoj për gjithë shka për tolle. Kemi një situatë stabilizuar edhe në qarkun e Durrësit si pasojë ndërprerjes së rreshjeve të shiut deri në këto momente. Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi me të tjera zhvillime. Jemi rikthyer në studio shikues të nderuar për të vijuar më tej me situatën e përkeqësimit të motit si pasojë rreshjeve të dendura të shiut. Do të shkojmë në Vlorë në këto momente, teksa edhe në portin e këtij qyteti prej datës 16 vijon të jetë i pezulluar lundrimi për mjetet e vogla dhe ato të peshkimit. Deri në përmirësimin e situatës, ato nuk do të lejohet të dalin në detë. Detajet të tjera do të kemë me kolegun e Vlorës Elton Nika. Elton, të përshëndes, çfarë situatë kemi në këto momente që flasim? Përshëndetje nga Vlora, atëherë siç e thatë dhe ju, vijon të mbetet të pezulluar lundrimi dendar për sa i përket mjeteve të vogla dhe anijve të peshkimit. Ndërkohë ditën e djeshme është pezulluar lundrimi edhe për tragedin e linjës së Vlorë Brindisi, ndërsa mesditën e sotme tragedi do të kryej itinerarin e zakonshëm nga porti i Vlorës në drejtim të Brindisit, madje në këtë moment që flasim. Ai është ankoruar në portin e Vlorës dhe pritet të niset drejt Italisë, si janë 80 pasagjerë dhe 20 kamiona të cilët do të embarkohen në tragedin e linjës Vlorë Brindisi për të vijuar më pas në rrugtimin drejt Italisë. Ndërsa për sa i përket mjeteve të vogla lundruese dhe anijve të peshkimit, konfirmohet që ai do të mbetet i pezulluar të paktën deri në datën 19 janar, në orën 16 të datës 19 janar, siç ka qenë edhe njoftimi i parë i bërë nga kapitenia e portit të Vlorës. Vetëm pas orës 16, pra pas ditës së datës 19 janar, do të shikojë kushtet atmosferike dhe sa pritet një përmirësim dhe do të vendoset më pas nëse do të ketë leje për të vijuar lundrimin e jetës së vogla dhe anijet e peshkimit. Ndërkohë, problematika të tjera nëse i referohemi situatës së përkeqësuar nga kompozita, kemi edhe probleme në furnizimin me energji elektrike, kryesisht në zonën e Dukatit, Orikumit dhe Llogarit, e cila është duke u zhvilluar puna për rikthimin në normalitet të situatës, ndërprerje energjisë elektrike që ka ardhur për shkak të erës së fortë që ka fryrë gjatë paraditës së sotme, por që ende vijon në qytetin e Vlorës, ndërkohë që probleme me furnizimin me energji ka patur edhe në disa fshatra të bashkisë së Selenicës. Ka patur stakime të paktë si që jemi informuar të pa edhe nga shtabi i emergjencave në territorin e qartë, për të mos patur probleme pasi linjat janë kryesisht ajrore në këto zonë. Pra, ndërprerjet e energjisë që tash në zonën e Dukatit, Orikumit dhe Llogaras janë pjesë e njësisë administrative të Orikumit në bashkinë e Vlorës dhe disa fshatra të bashkisë së Selenicës. Gjatë paraditës së sotme ka patur një inspektiv edhe të nësërefekti të qarëzë të Vlorës të Mumama i në portin e Vlorës, ku ka patur një takim me drejtues të portit, drejtues të kapitenerisë dhe drejtues të policisë militare, nga ku është informuar pikërisht mbi situatën për sa i përket lundrimit dhe situatës në det apo dhe brenda qirit të Vlorës. Gjatë takimit është folur për atë se çfarë tash pak më parë, pra për pezullimin e lundrimit për mjetet të vogla lundruese dhe anijve të peshkimit që do të vijojë deri në datën 19 janar, pa deri në orën 16 të datës 19 janar, ndërsa është në konfirmimi që tragedia e Vlorës do të vijojë pra
rregullisht ndryshimin sot, duke nisur pra nga Mesdita e sot për përfituar në drejtim të Drinit. E qartë. Elton, falenderoj për gjithçka për colla. Ishim me Eltonikën nga Vlora, i cili na ka raportuar se vjon të mbetet i pezulluar lundrimi për shkak të dallgëve dhe erës së fortë, ndërkohë ka probleme si pasojë e erës së fortë edhe me furnizimin me energji elektrike në fshatrat Dukat, Llogara dhe Orikum, si edhe disa fshatra të Selenicës. Mirë, do të vjoj më tej për situatën ndërkohë sërish në Vlorë, ka folur edhe prefekti Flamur Mamaj, ai ishte në portin e Vlorës ku takua me drejtues të kapitenerisë portit si edhe policisë kufitare, dikim deklaratën e tij. Vlerësojmë që situata relativisht edhe për shkak të erërave të forta është e qetë. Përveç problematikave që shkakton era e fortë me furnizimin me energji elektrike të disa zonave të cilat janë prekur nga erërat e forta, të cilat kanë shpejtësi jashtë normales për të përballuar sistemi i furnizimit me energji elektrike. Sot jemi dhe kam ardhur për të inspektuar së bashku me drejtorin e kufirit dhe drejtorin e portit dhe të kapitenerisë situatën e gjendjes për shkak të erërave të forta për lëvizjen e tragedeve të anijeve të peshkimit e gjithçka tjetër lundruese në gjirin e Vlorës. Vlerësojmë që situata është e tillë që kemi kufizuar lëvizjen e mjeteve të vogla dhe jemi në pritje për të dhënë vendimin për lëvizjen e tragedeve për shkak të kushteve atmosferike të cilat ndikojnë në sigurinë e lëvizjes së qytetarëve me traged drejt Brinit. Për sa i përket motit në ditët në vazhdim, duke filluar nga dita e sotme dhe për 48 orë të ardhme, priten intensiteti i lartë i rreshjeve në gjithë qarkun e Vlorës, por edhe në qarqet e tjera të gjirokastrës janë në kufi me ne, dhe ne kemi marrë masa në Komisionin e Mbrojtjes Civile, jemi të gjithë online me kryetar bashkish, me drejtoritë rajonale për të përballuar me sukses qoftë edhe një situatë e cila mund të shkaktoj vërshime të prejme, të lumeve, por edhe rëshqitje të dherave në akset kryesore rrugore. E nga Vlora do të pozicionohemi në juglindje të vendit, në Korç, ku qarku pati probleme me furnizimin me energji elektrike pas rreshjeve të dendura të shiut gjatë natës, shoqëruara këto edhe me erë të fortë. Bëhet fjalë për disa zona si në Koloj, në Gor, Mokër, Leskovik e Panarit. Detajet me Roland Beqiraj në këto moment. Elandi, të përshëndes, vjen mungesa energjisë elektrike apo është rregulluar? Jo, ne kemi një njoftim të dhënë nga shtabi emergjencave në prefekturën e Korçës, ku unë tani jam përqendruar prej orës 12 në 100% të zonave ku mungon të energjia elektrike prej mesditës sot në orës 12, ajo është rikthyer. Vetëm se vlen të përmendim faktin që janë në zonat të thella malore me një rrjet teje të amortizuar dhe duke kujtuar ato vitet e shkuara, gjithmonë ka pasur problematika të njëjta. Megjithatë, për t'i bërë një rezume gjithasaj se çka pasur gjatë 24 orëve të fundit, vlen të përmendim se prej pasdites së dieshme gjithë rajoni i Juglindjes është përfshirë nga rreshje të shiu shoqëruar me era të forta. Megjithatë, të gjitha akset nacionale dhe rurale kanë qenë të hapura pasi nuk është shoqëruar me rreshtje të dherave që do të pengonin qarkullimin e mjeteve apo të këmbësorve. Megjithatë, era e fortë ka shkaktuar defekte elektrike në zonën e Moglicës, që i përket njësisë administrative Moglicë në bashkinë e Maliqit, në zonën e Mokrës në bashkinë e Pogradecit, si dhe disa fshatra në zonën e bashkinë e Kolonjës dhe në njësinë administrative në Leskovik. Por, si që përmëndëm edhe më parë, janë fshatra kryesisht të thellë malor, me një rrjetë e të amortizuar, por që dhe nuk ka dhe shumë banorë që banojnë në këto fshatra, pasi shumica e banorëve të këtyre zonave janë shpërngurur drejt zonave urbane. Kjo ishte një panoramë, ndërkohë që nga shtabi emergjenceve, duke ju referuar dhe i gjeumit, bëhet me dije se prej mbrëmjes së sotme në zonat malore, mbi 1 metër mbi nivelin e detit, do të rikthehen rreshjet e dëborës. Ndërkohë, dita e pasnesërme do të jetë me praninë e dëborës edhe poshtë 800 metra mbi nivelin e detit, ku
ku natyrisht përfshihet edhe Korça. Për këtë thuhet nga shtabi i emergjencave në prefekturën e Korçës si u zhbur edhe me dije të gjitha firmave nën kontraktore që të jenë në gatishmëri të plotë që të mos kemi ndërprerje të qarkullimit për shkak të pranisë së borës. E pikërisht për këtë doja të ndalesha, Alandi. Dy pikat më kryesore të paktën për aksin nacional Tiran-Korç janë qafa e Thanës dhe qafa e Ploçës. Janë marrë të gjitha masat për të mos patur bllokim apo rrëshqitje të dherave në këtë aks? Tani, duke ju referuar eksperiencave të viteve të shkuara, stin të njëjtave stin në vitet e kaluara, nuk ka rrëshqitje të dherave në aksin në rrugor prej qafa Thanës deri në Kapshtica apo deri në Kolonjë. Por është vetëm pranie e borës në këto njolla të kuqe, siç e përmendët edhe ju, në qafën e Thanës, në qafën e Ploçës, dhe pikërisht këtu ju është kërkuar me ngulm nga shtabi i emergjencave, nga gjitha institucionet, edhe firmave nën kontraktore që aty të mbahet, përqendrohen gjithë prania e automjeteve. Megjithatë, nga ana e firmave është bërë me dije se prania e borpastruseve do të jetë aty. Mjetet janë të nevojshme dhe për të shmangur këtë ngrirjen e borës, po ashtu edhe sasia e kripës është e nevojshme. Edhe kjo edhe për vetë faktin se bora duhet kishe filluar prej muajit dhjetor, por këtë vit ka qenë i mbarë për sa i përket rreshjeve të borës. Landi, të falenderoj për gjithçka për çollë. Ishim me Roland Beshiraj nga qarku i Korçës. Është rikthyer energjia në zonat malore aty, nuk ka probleme fatmirësisht në akset nacionale, rrugët janë të hapura, ndërsa nga Korça ne do të kalojmë me Gjirokastrën në këto momente. Është përfshirë edhe ky qark nga rreshtjet e dendura të shiut dhe era e fortë gjatë natës. Kjo ka shkaktuar një sër defektesh në të gjithë rrjetin energjetik. Për më tepër do të kemë Elidon Berberi në këto momente. Elidon, të përshëndes, si është situata në momentet që flasim? Përshëndetje, atëherë për sa i përket ditës sotme në Gjirokastër nuk ka patur rreshje të shumta të shiut, çka do të thotë që situata për momentin është e qetë dhe nuk janë shënuar probleme, të paktën sa i takot në luginës së Drinës, ku shpeshherë ujrat e këtij të fundit kanë përmbytur tokat bujqësore, duke filluar që nga Derviciani në Kordos, Gjirokastër edhe më tej, por për fat të mirë rreshjet kanë qenë në nivele të ulta dhe si rezultat nuk kemi patur problematika në këtë drejtim. Tërkohë që sa i takon 48 orëve të fundit kur në qarkun në Gjirokastër ka pasur rreshje intensive të shiut, burimi pranë prefekturës Gjirokastrës bëjnë me dije se ka patur problematika sa i takon furnizimit me energji të disa zonave rurale, kryesisht njësive administrative të përmetit edhe të kërqyrës, po pse jo edhe disa fshatra në dropullin e poshtëm, ku grupet e punës ose eshtë, të cilat kanë qenë në teren, kanë kthyer gradualisht energjin për banorët e këtyre zonave. Problematik tjetër është shënuar gjatë orëve të para të mëngjesit të sotëm në aksin nacional Tepelen-Këlqyr, ku si pasoj e shkarjeve të dheut kanë jashkëputur nga rënjë disa pemë, të cilat kanë bllokuar për disa minuta zonën e rrugës pranë kërqyrës, konkretisht e gryka e kërqyrës, po me angazhimin e forcave të emergjencave civile, to pem janë larguar dhe tashmë kalimi e automjeteve këtë pa asin problem, dërko që edhe sa i takon situatës në autostradën Gjirokastër Tepelen, pra në vendit të quajtur shkalla e zezë, cila është një pikë kritike gjithmonë në rreshtje shiut, edhe aty nuk janë regjistruar probleme. Ndërkohë, sa i takon prurjeve të dy lumenjve që janë në qarkun e Gjirokastrës, ai lumi Drino në Gjirokastër dhe Vjosa në përmet, konkretisht ato janë në nivellet 4.3 metra lumi Drino dhe 5 metra lumi Vjosa, ka do të thotë që është një situatë më se normale sa i takon pikës kritike të tyre, ku me larta është ajo e lumi të Vjosa, e cila është 8 metra. Mirë, Elidon Berberi, të falenderoj për gjithçka për çollë. Ishim kështu edhe me të rejat më të fundit nga Gjirokastra, një qark i cili deri në këto momente paraqitet me një situatë nën kontroll. Do të kalojmë në një tjetër zhvillim, është kryetari bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në gjimnazin Besnik Sykja për të inspektuar punimet aty e ndjekim. Që në gjithë është tipër në përndarat dhe të shpërtushme me gjelëbërim, me stola, me... Shumë. Do thotë që mund të komunitetin brapë. Kësi projekte shumë i bukur. Fasada është e gjitha me kapot, me terakot. Tani, kjo do bëhet hyrja. Kjo do bëhet hyrja. Kjo do bëhet hyrja. Kjo do bëhet hyrja.
Që shtot edhe një volum këtu, më shumë. Se del si tërë, ka qenë ekzistuese, ka pasur një shtet tërë ka qenë me konstruksion metalik. Të gjitha u shëm, edhe u bë e gjitha me konstruksion betoni, e gjitha. Po. Ja, kjo është gjendja ekzistuese. E shoh, e shoh. Gjendja ekzistuese. Shkolla po ndryrë është gjithë shkolla. Dhe kjo do jetë lidhur me paletën. Ne do bëjmë të fusha këtu. Kjo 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 është sistemi mjaft fusha është pjesa këtu. Pra fushën do bëjmë atje, po. Fusha jashtë dhe paletën që është bënë që ka lidhje me. Një fusha qetë, një voleybol basketbol brenda dhe shkolla kompletohet. Kjo është me përmas olimpike, besoj, ëh, me gjithë standard. Se kam hall që ta përdorim që edhe për komunitetin së gjynaf, Rinabi, mbaroi shkolla e mbyllet palestra. I dashur si ta, gëzohem që të shoh prap. Si po shkojnë punët? Mirë. Si ke shokët? Mirë, mirë. Mirë. Mirë ju. Mirë, mirë keni nisur, mirë. Jo, mirë, goxha mirë. Ka et goxha punë. Majmën kur pash ato fotot e para thash kanë et goxha, goxha shpejt. Që palestra kam përshtymin është me gjitha për masat për ndeshit që mund të... Edhe lartësine ka gogjat mire, ka 6-6-10. Perfekt. Do thot që për volleyball, basketball, të dojmë të konkurset e... Ta një nato e që do të bëjmë, është lidhe mi qikë se do shtërinë shumë palatet me shkollën. Unë e vlerësoj që këta janë gjithë ultra se guerrilë, se tifozat partizanit, po... Palatet janë bërë nga tërmetin me proporcime. Po, po shi Samir, duket ajo veshja me kapot. Se shi që ndodhë, a i që është vesh me kapot, dhe a i që është vesh me kapot, stonojnë shumë e këti që kanë ngellë culak. Që ndosht aftohen dhe këta, nëse i ka kap përgullin tërmetit dhe bëjmë ne, nëse jo, vjen administrator... E mirë, në qofë se është a i, pas ta ishtë perfekt. Se shi Samir duke në të tjërë... Oke. Keni palesën, keni volumin në hyrje, dhe pas ta thjesht sistemim të arenë dhe fushat. Mirë, perfekt është. Mirë, Vlasho, të falenderoj shumë. Të rëjë shëndet. Pra këtu vinë themelet e asaj shtetës. Po, shtetës e. Do më tonë këtu? A, këtu është doma teknikë. Oke, që do hyët letemi nga fundi koridorë. E kuptova. Mirë, do gjë. Jam të fshinë këtu. Doma teknikës e ka të indë po ujë të marë. Po, shumë mirë. Mirë, do gjë, që doma teknikës shumë mirë. Pra praktikisht hyrja do zhvendoset atje. Këtu do kemi edhe salonikë profesionale që ka munduar të shkollë, tip si salë takimi, salë mbledhje, salë eventesh, aktivitetesh, po. Sa vend që dhe jetë kjo multifunksionale? Dhe jetë 60 vende. Një shumë mirë. Edhe biblioteka... Për një konkurs, për një promovim libri, për një mini fest, për një mësusit del pension. Një salë 60 vende. Një salë lëre është kapë këndit. Që e ka ruajtë dhe drejtoresha vetë që dhe duha për sërës që ka qenë, fa si sha të salë lëre është përse. Këtë tipit sha... Sha të gjitha, po. Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë shumë mirë. Do gjë mirë, bravo. Shiko, kam përshtymin që dhe numërin nxënësve për klasë do bjerë. Po me në që do shkoj 25-20 dhe kontaktin me mësusin dojet me i madhë. Me kaj shumë hapsirë që shumë. Po, që dhe mund të shtoj kapacitet. Nuk ka nevojt të gjithë shkojnë kemë të rëninësis. Dhe më dhe me rrisit e sot me sistemi. Gjdo mësus shkojnë ke shkolla e parë që ka një vënd tjerë, për nuk është të shkojnë gjithje Petronini këtë Samiju, si që ka qenë kohë tonë, që ishën shkollat e mirë. Tani, kush mësus ka dali parë, shkojnë me njëherë këtë shkolla që ka vëndoshë. O shokë, lumë shënduar, si ka luat, zonë që shokë. La shokë, lumë shënduar, shëndet, bërësi, lumë shënduar. Një, po ty se keni marua, pra praktikisht pjesën dërmuset infrastrukturës e keni vendosë. Për që këto 2-3 mujt duhet vetëm me... Po, në thuaj se të gjitha këtë është zëmulluar të një lustra dhe plakat janë të kjo. Suatimet kanë përfunduar gjitha, instalimet elektrike, kablo do nuk i fuzim do tani në momentin e fundit, se tani si së nuk përmonë për e do. Kush punona e do bëhet pisa? Falemdi. Petro e Shasi, si ke qenë? Si më shkojmë punën? Mirë, juve? Jam shumë i knaqë me punime, ka nëjtë zgoxami. Falemderit. Në momentin që vazhdojnë me këtë rritëm, më them që e kapim fundin e pranverës. Shkolla Bëshmisike është nëtuar në vitin 1964, është e përdojrë me strukturë mure mbajtër, së cilës nuk imi fortifikuar në godinë e existusën, dërkoj që në vitin 2004-2005 është shtuar dhe një volum në një shkollës me konstruktorën tonë arme.
Ne sot po i shtojmë edhe dy volume të tjera ato të palestrës, edhe të pjesës përparme të shkollës, duke i bërë një organizim të ri të komplet të shkollës duke dalora nga 23 klasa në 27, duke rritur kapacitetin e klasave, por sa i shtohet edhe numrit të katër laboratoreve të rinj që do kemi, kemi bibliotekën, do kemi edhe ambiente rekreative dhe fushën sportive jashtë. Deri tani në këtë moment jemi në fazën pothuajse të 50% të punimeve dhe themi që brenda muajit përfundim maj ose po themi që fitjeshorin, që është dhe përfundimi i punimeve, themi se do ta realizojmë gjithë kontratën të funduar. Duke përfshirë gjithë me sistemin e të jashtme, dhe çfarë përfshin godina. Tani jemi te vitronimi, jemi sistemuar aty, kuptohet, jemi mbas dite. Po të fajë se nëzësit janë të ambientuar, kushtet janë optimale për saj për këtë mbazdites, edhe me ngrojnë edhe me mënyrën akomodimit, jemi të shpëndarë dhe të sistemuar shumë mirë. Po prapë s'ka si shpia jonë? Po sigurisht, me gjitha të gjithë jemi të motivuar që do vim në një mjedis tjetër komplet ndryshe, me standarte dhe me gjitha kushtet optimale. Kështu që për ne është një sakrificë minimale, kur mendojmë që do vim këtu dhe nëzësit janë me shumë dëshirë për të ardhur dhe ju falenderojmë pa masë, sepse kjo shkollë kishte nevojë të domosdoshme për të bërë një rikonstruksion të tillë. Siç e tha inxhinieri, është bërë që në 2004-2005, kishte problematika të shumta që nga kaldaja që tashmë ishte amortizuar, lagështira që ishte kaldaj. Dhe mjediset që pak a shumë ngoni, sidomos palestra ishte një domosdoshmëri dhe ne ju falenderojmë shumë, sepse ishte palestër pa standarde dhe nuk ishte funksionale. Kishte emrin palestër, por nuk e kishte atë, nuk e bënte atë funksion. Kështu që i falenderojmë dhe shpresojmë që do vinë. Pastaj ardhjen do ta bëjmë vashavash në momentin që këtu mbaron dhe ne do sistemohemi. Dua të falenderoj të gjithë ata kolegë që pavarësisht motit dhe pavarësisht le të themi vështirësive që sjell në një shiu edhe moti i dimrit, nuk e kanë dalur punën dhe fakti që është bërë më shumë se gjysma e punës është një lajm i shkëlqyer. Jo vetëm për ne si pal kontraktore, që është Bashkia e Tiranës dhe që do që punën të ecën sa më shpejt, po sidomos për drejtoreshën, për stafin pedagogjik dhe për gjithë nxënësit që sot janë tek Petronini. Shumë mirënjohje për gjithë kolegët e Petroninit. Asnjëherë nuk i dihet jetës, sot jeni ju këta, po eventualisht kur të bëjmë dhe Petroninin siç është bërë Besnik Syke, Asami Frashi, Partizani, ndoshta do vinë ata përkohësisht bujtin këtu, teksa ne besoj që mandatin tjetër do të bëjmë dhe një ndërhyrje masive për Petroninin e ri. Po sot fokusohemi ke Besnik Syke, një shkollë që është në zemër Tiranës, është në mes një sispes, një nga zonat në fakt ku edhe tregu i imobiliar, tregu i pronës është një nga më të lartat në Tiranë. Kjo do të thotë që gjithë kjo hapësirë është mëkat të mos shfrytëzohet maksimalisht. Ndaj dhe zgjidhja që i kemi dhënë është e kemi këtë hapësirë mund mes Tiranës, ku toka dhe prona dhe metër katror vlen ai shumë, ta maksimizojmë. Kemi maksimizuar duke shtuar palestrën, edhe më vjen mirë që dhe zgjidhja është dhënë që të ketë edhe një dalje për të përdorur nga komuniteti, shoqatat sportive, nxënësit që vinë mbas mësimit dhe sigurohemi që në një qytet ku prona vlen kaq shumë, mos lihet bosh asnjë centimetër katror që mund të shfrytëzohet nga fëmijët, qoftë edhe nxënësit, qoftë shkollës, qoftë edhe të komunitetit. Kështu që në gjerdanin e shkollave të Tiranës, rreth 43, me dy shkollat e fundit që kemi me Mindurakun dhe Besnik Syken, pra një nëntëvjeçare dhe një shkollë të mesme në 105, ne shkojmë në 45 shkolla në Tiranë që janë bërë komplet nga e para. Pra o janë rikonstruktuar ose kanë filluar nga zero, siç është shkolla Kosova, apo shkollat që u prishën nga Tërmeti, siç është Sami Frashëri apo Besnik Syke. Sigurisht që kur s'ke bër asnjë shkollë, shumë e lehtë t'japësh mend për shkollën e 44 e të 45 që bën ai tjetri. Kurse kur i ai tjetri që ke bër 43, 44, 45, sigurisht ke garë me veten që sepse do që çdo gjë e re të jetë më e mirë se tjetra dhe çdo mësim që ne nxorëm nga një investim ta zbatojmë këtu ose çdo gjë që funksionoi perfekt mundohemi ta riprodhojmë në sa më shumë shkolla. Kështu që jam vërtet i kënaqur edhe më inkurajon fakti që qeveria e Tiranës, duke qenë se këtu dhe shkolla një pjesë është bërë në 64, një pjesë siç themin në jargon është bërë në kohën e Edit në 2005, prap kemi ruajtur këtë partneritet fantastik mes qeverisë dhe bashkisë, se duhen të dyja institucione që të bashkëpunojnë. Ndaj dhe më vjen mirë që thirrje son që të shfrytëzojmë mundësinë që na dha rindërtimin mbas tërmetit për të prekur sa më shumë institucione arsimore, qeveria ju përgjigj pozitivisht dhe sot vërtet themi që kemi bërë një partneritet fantastik për Tiranë. Tirana ja ka parë hajrin bashkëpunimit qeveri-bashki, sepse kur dy institucionet ecin paralelisht dhe bëjnë garë me njëri tjetrin për të çuar gjërat sa më shpejt përpara, kemi rezultate si këto. Tani, ajo që unë do shty është që shkollat mbaroi, le të themi,
në fund të pranverës, fillim të verës, maj qershor, që dhe unë dhe drejtoresha për të dy institucionet tona të kenë mundësi të bëjnë transferimin, të kenë mundësi të fillojnë regjistrimet e reja, shkolla do ketë më shumë hapësirë. Kjo do thotë që nuk ka asnjë arsye në ato që ne të synojmë që të gjithë shkojmë ke Petronini. Sot edhe drejtoresha është dëshmitare me portalin, mësuesi më i mirë në portal shkon ke vendi i parë që është bosh dhe nuk zgjedh dot më siç ndodhte në vitet 80-90 me mik shkollën ku do shkojë. Kjo do thotë që përsa kohë që mësuesët janë shpërndarë në mënyrë proporcionale më të mirët në të gjitha shkollat e Tiranës, atëherë kjo do thotë që edhe nxënësit do shpërndahen në mënyrë proporcionale sipas le të themi hartës së rrugëve që kemi për regjistrimet e reja. Duke respektuar këtë, është e patolerueshme që sigurisht justifikohet tani që këta janë turni i dytë tek Petronini, po pasi të mbarojë duhet të ketë më turn dytë, sepse hapësirat i kemi. Dhe është mëkat që bëjmë shkolla të reja, po vetëm për fiksimit që kemi që të shkojmë ka ajo shkolla ku ka pasur gjyshja dhe gjyshi dhe mami dhe babi torturohen kalamajt vara vingo në për Tiranë, ndërkohë që atko mund të merrem me një kurs sportiv, mund të merrem me një kurs kodimi, mund të mësoj një gjuhë huaj apo një instrument. Kështu që ne duhet ta bëjmë shumë mirë këtë punë gjatë verës, që të sigurojmë që në shtator jo vetëm hapet shkolla, po i themi edhe të tjerëve. Për çfarë bëni vara vingo në për Tiranë, që gjithsesi është ngarkuar se kryeqytet e mbi 1 milion banor, kur ne mund ta bëjmë këtë me shumë përgjegjshmëri, duke menduar që koha vlen. Ne në një herë mendojmë që vlen vetëm toka dhe metri katror, patjetër, po vlen dhe koha. Dhe të kemi çunat gocën në gjimnaz që shkojnë vara vingo e kanë lagjën këtu dhe shkojnë ke Petronini, vërtet është mëkat. Kështu që është shumë e rëndësishme që ta adresojmë këto, sepse ne historia na ka mësuar që nuk duhet të fokusohemi ke njëra ose ke tjetra, po dhe ke njëra dhe ke tjetra. Ne na intereson suksesi i gjithëve, jo vetëm suksesi i disave. Dhe unë besoj që këtu hapim një kapitull tri për besnikësyken, për një faqe tre të suksesit. 64 në ato kohë mbas luftës apo shtesa e 2005-s në kohën e Edit, le të themi bëri maksimumin e këtyre nevojave që kishte shkolla. Tani që lagja dhe Tirana ka shkuar mbi 1 milion, do të thotë që hapësirat e reja duhet i shfrytëzojmë maksimalisht. Edhe gjatë mësimit, pa regjistrim, sigurisht edhe mbas procesit mësimor, në vjen shumë mirë që drejtoresha ka insistuar të ketë edhe një kat ose një klas arktimi për lojra dhe për aktivitet fizik, sepse unë besoj që këtë vit që kemi kryeqytetin European Sportit, për ne është kritike që të shunat dhe gocat merren me sport. Jo detyrimisht. Keni kalçedo këtu, keni palestrën aty, keni dhe lojrat lart. Kështu që nuk e di në do vinë kampioni nga voleybol, basketbolli, kalçedo apo ping-pongu dhe shah. Kështu që kjo është inkurajuese, po ajo që më intereson më shumë se sa kampionat individual është fryma sportive. Sigurisht që në 1000 nxënës 2-3 do dalin elitar. Po mua më intereson edhe 998 tjerë, që të sigurohemi që merren me sport, janë fit nga ana fizike dhe mësojnë karakterin. Do thotë që mësojnë që jeta ka humbje, jeta ka fitore, njëherë rrëzohesh, njëherë ngrihesh dhe nëse ne përgatisim këtë gjeneratë çunash dhe gocash me dhjeta në mësime, po dhe fizikisht dhe nga ana karakteriale të dobishëm për shoqërinë, ne dy e kemi kryer misionin tonë. Kështu që uroj shumë sukses edhe me këtë atleta. Shumë faleminderit. Me fjalën e Zotit Veliaj, ne kemi përfunduar këtë hapësirë të drejtë për drejtë. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Ndërkohë, të tjera zhvillime i gjeni të detajuara në websajtin tonë zyrtar abcnews.al. Gjithashtu, mund të dëgjoni edhe radion ABC në frekuencën 105 FM. Bashkë mirupafshim.